performanza e grupit me kombinimin e kostumeve, instrumenteve, këngëve, valeve. Do të kemi fillimisht këngën Molle Kuqe, këndon me Diguni dhe grupi karakteristik i pleqve të Krujës. Më pas një valle e cila haste për disa versione nga Veriu Riu. Valle e vjedhjes së mollëve. Kërcehet grupi vajzave përgatitur nga Shqipe Hoxha. Këngën Djalin Kruj e Goca Mprez, kompozuar nga Ylli Kalaja, do ta interpretoj Dashamir Baruni dhe Elda Prushi. Më pas, një nga momentet më veçanta të jetës së vajzës shqiptare është padyshim dita e dasmës. Moment i cili pasqyrohet katërcifërisht si një vlerë folklorike, me element koreografike, muzikore dhe rituale. Do të kemi tani ritualin e këngëve të mbylljes së dasmës, një kolazh këngësh krutane ku do të shoqërojnë valltarët. Ndjekim. Lejkraja apo? Thank you.